fitnessi, a? Aktiviteti meshkuj edhe fema, halos i kena rënë fia ajo është po. Po. Ende janë ato. Dilemat, a? Ende ka paragjykime. Ende ka paragjykime normal, jo si ma herët, mirë po. Ende ka paragjykime që fitnessi është ma shumë aktivitet për burra, për meshkuj, jo shumë për femna, se bosh, si burre, duhe, shkeqe, shtë që është hale, fatkecisht. Po me ne jo në so ka qenë, ma herët, para në është a 5-10 vitev, gjdo herë po vjen të uzbut, kjo mendim edhe kjo. Është shumë e vërtet, mirë po, prap ka disa që mendojnë, a që apo shkan tim fitness, a dhe në më basi mashkëll, ose që ka. Këtu e kemi marë vjollëcën, e cila është duke i performu disa ushtrime, kryesisht për këm, që janë. Është një vajzë shumë e dedikume, kisha me thonë, për fitness, merët që një kohë, 4-5 vite me fitness, dhe është ka pasion fitnessin, edhe ka një trup me nëjë shumë të mirë, të bukur, dhe jo si burë, Një që këtë fitness për meshkuj nuk është. Dhe që, po me nej, njerëz nuk kanë faj, nuk i vëmë faj në ashtatë gjithë, sepse i krasojnë milo gjithë herë me ato garuset. Nuk e dinë që për me... Bodybuilderet. Po, bodybuilderet, bravo. Për me qenë garuse, janë disa kriterë që duesh mi plëcu. Duesh pa tjetër mu kanë që ashtu. A është profesion veti, dhe po, sikur me modelet, e dinë, duesh me kanë pak me adopte, mi pas ku ka të belin, për masat, bravo. Njëjtë është edhe për bodybuilderet, për shamëllë për garuse. Qoftë për meshkuj, qoftë për femna, po sidomos femna t'i shojnë ato që marrin pjesë, zakonisht në përgara dhe t'ana i paragjykojnë, ua, që ashtu dënë mu bo aji, normalti. Kështu, me që përflasin për fitnessin e femnave, zakonisht femnat që qesin fotografion, që shto me trupat mire krejt, o në që t'asht me ardhën e nina mas pari e kompleksume. Jo, nuk do me thonë se. Edhe, që ka përdu me thonë që, kur nuk është vonë janë njës fitnessit, apo s'ka lidhje nëse nuk janë njës me 17, 20, 25, dhe me 30, 40, është okej, do me thonë s'kena nevojo në menjarë me po që si ushtrimet fira, o janë njës e është tjesht aktivitet fizik mas pari për shëndetin, ma ndej vjen dheri të zbukurimi trupit. E vërtet, edhe është i mirë se për gjitha mosha. Mun është edhe ma vonë, ka njëri që për shambull me 20 vjetë është transformu, besëm, mrena 2 vite, 3, është transformu edhe duke të super. Kështë që nuk është kur vonë, se zhvillimi i muskujve këtë në varët sa dënti mu dediku në qatë drejtim, edhe në qatë qëllim mun është me arrit, edhe me humë peshë, edhe me shtu peshë, edhe me ba muskuj këtë në varët prej teje. Ma shumë, sa ti e i dediku, mu shqe është mirë, ushtron me regullë, ki me arrit. Nëse se arrit për një vjetë, e arrit për 2-3. Kërësoria me arrit, e arrit. Qysh me hekë që të loj, qysh e tha Agnesa, në momentin kër hynë në fitness edhe shënë i rrethekume me njerës që jënë... Nuk do me thonë që jënë krejt. Edhe do kënë fit edhe të i demoralizosh, qëla është aja periuda, dy afsh i parë është nështë aji fështirë? Mendoj që pak dhe i sa adaptohesh, po një avë, dy avë arsisht, në është ta deri një muaj, dikuj t'i shkar mirë, po menej që një kësisht është edhe një farë, që me thonë, vullnet jep, kur të shë dikon, është edhe një farë motivi. Mendoj se për shemë lëshe dhe thu, wow, e pyt për shemë, ka pëllet mu që më pysin, a je konë që shto, se që shje konë, ose a je konë a heri dopt, ose a dinë dhe tash, ke i tregojnë, ka për shemë që shumë, besëm mrena 5-6 muje kam bo ndryshime dhe shumë të mëlaj. Edhe kur të pyti ato dhe të regon që para 6 muje ta të regon një fata që ka qenë kejtë ndryshe, dyqysh më një kësisht menoj që të motivan. Jo të demotivan, po të motivan, se thu, u, po më isha adhone me bo. Se para 6 muje, qëfar forme pas ka pos palidhje nështa, me thonë, se sështë palidhje, po pezon krasa saj që e ka sët, edhe thu, u, po më isha adhone me mëri. Kështu që nuk do të me morë si demotivim, do të me morë si motivim, kur i shesha ta djemët edhe vajzat që e kanë trupin e mirë. A dalojnë ushtrimet në falë? A dalojnë ushtrimet për femra dhe për meshkuj, apo jemë për të... Jo, dalën qëllimi. Dalën qëllimi, qëtu është problemi? Po, dalën qëllimi, femrat kanë qëllim, në është ta pak më ndryshe se meshkujt.
ma shumë ka të pasme. Qashtu, ka këmbët, ka barku, po, kurse me shkujt ma shumë gjoksin, krarorin, shpinën ashta. Po, dupe dhe këto peshat e këto dalojnë. Edhe peshat edhe normal, krejt që ta, normal, në varët ka, ka disa femna që mujnë me që pesha dhe ma shumë se me shkujt. Sa është nda këtë në punë? Sa është balë? Për femra, për femra dhe për meshkujnë. Që me konë okej, një që shto... Tri herë është okej. Tri herë është okej. Katër herë është besoj... Ideale. Ideale. Për mu edhe për Agnesën, a duhet me marrë na whey protein, apo nuk kemë nevoj me marrë whey protein, apo duhet mu kujdes ma shumë për ushqim? Ma shumë për ushqim, ajo whey protein është plus, veç një plus i vogël. Nëse nuk kujdes është për ushqim, ka të ki. Me whey protein nuk më nëshë me arritë ku me ditë sa. Êshtë veç një plus, një ushqim që i shkon pak ma shpejt muskëve, ma stërvitjes edhe është i mendoj i domës dëshëm. Mesh të pulës tunë? Mesh, pulës, tunë, ve. Dhe me thamë për djathë ma shumë proteina. Për mi rritë muskëjt, mi ushqy muskëjt. Mirë, po pas stërvitjes dhvyr një ushqim të tretët shumë shpejt, që i shkon muskëve shumë shpejt. E nuk... Mushqimi ma i shpejt është e whey proteina, proteina e hirës. Tjeshtë. Proteina e hirës. Nëse majmë konsistencëm në ushqim të shëndetëshëm, qëto? Po, ajo është primare, se ty nuk mund është ajo është vështë 24 gram protein që i ka një skup, aty duhen dikon 1 gram e gjysë, 2 gram për kilogram të peshës tane, pezon, nëse i ki 60 kilogram të vynë 120 gram protein dite. Shtu që me një skup që i merë 24 gram nuk është që këme bo diqka. Edhe diqka për fund, besnik, që sa vjetë të kam bo që e ki fitnessin, a e ki vrejt ndryshimin, a ushtrojnë ma shumë që ta është për qika po flasë, a po mdo këtë qika të reja, këtë trupat ma të mirë i ka të fakur, na e mi konë të mungar, ma të dedikume, si me ushqyshmëri të shëndetshme, edhe me ushtrime, po besoj që jemi ma mirë. Shumë ma mirë, besëm që shumë ma mirë, që ata do është ta me cekë që fatkecisht ka ende, që thojnë që ashto, mirë po me krasu me para 10 vite u, është shumë ma pak tash mendojnë që ashto për fitness, për shamull tash e din, ka një ori pak ma shumë edhe i rinë gati ma shumë, po trejat edhe kujdesën ma shumë në ushqime, ka një ori ma shumë, ushtrime din me bo ma mirë, ma, adhe jënë t'informume, për shamull vjenë edhe ma herët ka qenë, u, qashtë, për qka është që kjo s'ka dit asë që shmullë me një pajisje, sa din që shmullë, krejtë, edhe veç të tregom sa mi bo, se qfar peshe, ose se di, edhe ne ka po në Instagram, ka po në TikTok, ka po dikona, edhe ato shremë, shu që është shumë ma mirë edhe shumë ma letë, mendoj. Veç që mirë që edhe po thyët, aje far tabuja dhe aje mendimi që tash, edhe në fitnesi është veç për meshkoj, është veç për njerës të forët, është veç për jojë, s'ka të bëja s'pak, se të ekipe i 5 kg, ekipa isjet edhe një fmi mënët me ushtru në fitness, nuk e ka problem sa e përket peshat. Nuk do të me marrë diqka si mashkullore, diqka si shumë të ranë, heavy. Se së është ashtë, mund është me... Më shëtë një se zbojnë, si zbojnë. Jo, asni herë. E mdire shumë besa. E mdire një këshile mirë për mëngjes. Nuk keni më dokë si bura, keni më dokë shumë bukur, kështë që ushtëni. Muzeo për shëshrimin e menve, qka është? Po më vjen keq për këtë personat në shtatë që e ka kështu si fobia, po që gërditëm, po pikërisht që kjo është qëllimi i këtij muzeut, që me i trajtu mitë si qenje normale, e jo si një prej qenjeve më të urryera, ashtu që është ndodhë gati gjdo vit me i të shpallën si më të pa dëshiruarit. Është kjo muzej, cili është hapë në Bruxelles. Fakt, një loj të mime, cili... është mi, është hamsteri i bardi, krejtë marrin ma pozitiv edhe ma okej, do këtë ma i but, gjanë është ta ma shumë me lepër, edhe mundën me kryu nështë ta një afërsi. Për diri sa me mind e tjerë, nuk është kështë edhim që jënë të papastër, hynë që të konë mirë, po jo të vetëmit jënë të tilë, sepse dhe insektit nështë ta jënë të njëta, apo edhe mizat i kemi të njëta, edhe qëllimi këti muzeut është që njerëzit me mësu ma shumë për karakteristikat e mimve, qka janë mitë në të vërtet për botën e mimve, edhe në anën tjetër, nëse edhe mimve ju botë një trajtim i duhur, ushqenë në mënyrë të rekullt edhe e kryojnë edhe këta rutinë jënë tjeshtë kofsh si të gjithat të tjera. Që shkubër ditë të prusë. Kështë që, do me thonë, e kam bo këta apsir, ku me i t'jon t'i për t'but, krejt jon okej, edhe mundën i me shku me i po, mësë mu gërdit, për i t'jone po, veç
Mu familiarizu, mu shoqnu me mi normal. Se dëni me po një muzit ti live kështu, hajdeni pak ka marrën feza nena, ka kontat e mbeturinave, dhe hajdeni pak ka Kalabria të kolektori atë, edhe keni me mujt me po një muzit live kështu. Drejt për drejt, se qështu e ki, dhe me thonë ka qikash, se di ju ne ka... Më falj, edhe këta s'kemi mi, po mi të mdhej. Qikash, bre, qikash, besëm që ka qikash, dhe me thonë macën të atu taj. Tatu të macën të atu. Qërë në bëllë e pruna këtë story, ta shpilat më zero në stasë. Falem dirës.